Nevojshme që të intervenohet edhe nga qeveria me mosat e tyre. Do të kemi shfrytim të energjisë elektrike, beqë vendimi i shkurtit është deri në mars vitit arshëm, po që si në bazë situatës? Ne, deri sa po sot, të më honë, shikova, energjia në bursat, çmimi i energjisë në bursa është dikon rreth 500 euro për megawatt, ndërsa KEKU e prodhon dikon me 30 euro megawattin. Këto e në ato cilat e bojnë vështirë krizen. Ne në rrethonat të tjera, kur s'ka qenë kriza, kemi importu, po ka qenë e përballueshme për sektorin edhe për neve, për investrin. Po në rrethonat të tila është kogja është qmimi shtrajt edhe i pa përballueshme. Sigurisht që një piesë energjisë do të importohet, një piesë do të shkëmbejet me Shqiprin, një piesë sigurisht që ne qytetartë së bashku me institucionet do të kursim një që gjatë dimre të kemi furnizim të regullt me energji, edhe pse është kogja e vështirë të... Zemë Prenishit, falenderoj shumë për kohën, deri sa krejnë në fund, pikërisht do të ndalemi. Po, të lutem, shkurtimisht. Shkurt, unë i kësha bo thirje të gjithë institucioneve, si të nivellit qendror, po ashtu dhe lokal, edhe në tërmarë publike, po ashtu dhe qytetarët që të kursejnë energjin, për arsye se është kursimi gjepit tonë, po ashtu dhe media që të nëndihmojnë në këtë kohë. Falimderit shumë. Gjithsesi, falimderit Zonjë Prenici, dhe sa krejnë në fundë shkojmë me Enkel Gjënkolin, që është gazetar, kolegu jonë në Shqipëri, cili na sill gjitha informacionet lutëm Enkel sa e përket pra dyshimeve se Partia Demokratike është financuar nga Rusia. Kemi 2 minuta të fundit Enkel, s'po ju ndërprej, po ja lë që të na kaloni gjithë informacionin sa e përket këtyre raportimeve media. Po, në fakt është rikthyer përsëri në Shqipëri.